bëhet më, ne ka mbaru puna. Do ta diskutojmë vazhdim diskutimin. Edit lutem, personalisht, je dakord me këtë verb të Zotit Meta ndaj SPAK-ut? Pajtohesh personalisht edhe se një politikan, një brez i ri i politikës që në fakt ka shumë vite edhe pranë që nga LSI-a edhe deri tani që vjen antar kryesis. Jeni dakord me këtë verb? Unë nuk intimidohem nga gjuha që përdoret në Shqipëri nga politika, sepse kam parë dhe dëgjuar shumë më keq se sa kaj, sepse kam parë kryeministrin e vendit që ti thot popullit të tij, juve nuk ju pika pika e dini më mirë se unë. Kështu që në këtë pikë, të paktën Zoti Meta po i referohet dikujt, po i drejtohet dikujt, i cili po përdoret në një pozicion që është besuar për të bërë punën, jo për të përdorur. Ndërkohë që kryeministri ne gjithëve na ka marrë përpara me lloj-lloj epitetesh, metafora se jo ne si politikan, po ne si popull. Thën këtë pikë un kur jam bashkuar ish LSI-s, Partisë Liri sot, e kam njohur se çfarë politikan është Zoti Meta. Është ai politikan që në momentet caktuar përdorte një retorik më tashpër. Tani kjo gjë mua nuk më intimidon, dhe pse jam brezeri dhe pse un vetë mund të mos. Jo, un vetja ime është drejt për drejt. Personalisht ti, fakti si politikane e brezit të ri, je dakord me këtë etiketim që bëhet ndaj drejtësisë? Fakti që un vetë ndoshta nuk do ta përdorja. Jo drejtësisë, kësaj ka folur konkretisht për. Po, me emrin e Zotit Dumani dhe ndaj SPAK-ut. Ka një diferencë. Tani ta themi që nuk është vetëm personale me Zotin Dumani. Ndaj atyre që përdoren, sepse po të dëgjoni të gjitha ato që ka thënë Zoti Meta, ka thënë edhe disa herë që ka plot prokurorë të tjerë që bëjnë punë të mirë dhe të vazhdojnë ta bëjnë. Pra nuk intimidohem kur kuptohet që kjo i shkon për shtat atij si politikan dhe ai ka dalë me fytyrën e vet aty, kështu që s'ka asnjë problem. Po. Zotilida, bëhet Ilir Meta politikani i dytë.